Horoskopi ditor e martë, 4 gusht 2026. Dashi, jeta në çift do të jetë harmonike gjatë kësaj dite. Mundohuni të mos e neglizhoni për asnjë çast atë që keni në krah. Priten momente të nxehta dhe romantike. Edhe beqarët do të kenë mundësi të njihen me persona interesant. Meshkujt duhet të mos tregohen shumë të sigurt në vetvete. Në planin financiar situata do të përmirësohet. Më në fund do të arrini të stabilizoni buxhetin tuaj. Demi, yjet do të kujdesen për jetën tuaj sentimentale sot. Ato do t'ju bëjnë juve edhe më joshës dhe më sharmant. Nëse jeni në çift, do të rinovoni lidhjen tuaj dhe do të ndiheni më së miri. Nëse jeni beqar, do të keni më shumë mundësi për takime. Mos e humbisni asnjë, në mënyrë që të zgjidhni të duhurin. Në planin financiar do të jetë një ditë me fat. Përfitoni për të vënë në vijë gjithçka. Binjakët, konfliktet që kanë rrethuar këto kohë jetën tuaj në çift do të zhduken një herë për gjithmonë. Sot do t'i shtoni dozat e komunikimit dhe bashkëpunimit. Beqarët duhet të tregohen të hapur ndaj çdo takimi, sepse vetëm kështu do të mund të gjejnë personin që kanë ndëruar. Në planin financiar duhet të mos shpenzoni me sy mbyllur, edhe pse situata është e qëndrueshme mund të marrë të tatë pjetën. Gaforia, dita do të jetë shumë e mirë për të gjithë ata që janë në çift. Do të jenë më të disponueshëm të dëgjojnë njëri tjetrin dhe do të kuptohen për mrekulli. Beqarët do të kenë flirte me shumicë. Do të afroheni shumë me atë që ju ka pëlqyer prej kohësh, por mos u nxitoni të hidhni hapa të menjëhershëm. Financat do t'i lini pas dore dhe kjo mund të sjellë edhe probleme. Bëni kujdes. Luani, të gjithë ata që kanë kaluar një periudhë të vështirë në jetën në çift, sot do t'i vendosin gjërat në vijë. Tregohuni më të hapur dhe më tolerant me atë që keni në krah. Ju beqar, nuk duhet t'i neglizhoni propozimet që do t'ju bëhen, sepse nëse vazhdoni kështu, mund të ngeleni gjithmonë vetëm. Do e keni të vështirë të përmirësoni buxhetin tuaj sot, duke qenë se do të keni dëshirë të shpenzoni. Bëni kujdes. Virgjëresha, jeta juaj sentimentale do të jetë e mbrojtur gjatë gjithë kohës sot. Do të flisni për gjithçka dhe nuk do të mërziteni nëse partneri do të bëjë ndonjë shaka. Nëse jeni ende beqar, njihuni me shumë persona dhe më pas vendosni se cili ju përshtatet më shumë. Tregohuni sa më vigjilent me sektorin e financave, sepse nëse gaboni, do e keni të vështirë ta merrni veten. Bëni kujdes. Peshorja, jeta juaj në çift do të kërcënohet nga monotonia dhe nga rutina. Zgjerojeni imagjinatën dhe ndryshoni disa zakone të përditshme. Beqarët mund të fillojnë një histori dashurie si ato të filmave. Bëjini sy të katër në mënyrë që ta kuptoni cili është personi i duhur. Në punë do t'ju jepen shumë mundësi për të përmirësuar buxhetin. Do të bëni investimet e duhura dhe gjithçka do të shkojë mirë. Akrepi, sektori i dashurisë nuk influencohet nga asnjë planet sot dhe nuk pritet të ndodhë ndonjë ndryshim nga ditët e tjera. Mundohuni të paktën të ruani qetësinë. Beqarët nuk duhet të ndërojnë më shumë se sa duhet, sepse realiteti është pak ndryshe dhe do të lëndoheni. Yjet do t'ju ndihmojnë shumë të përmirësoni buxhetin. Më në fund, do të mund të shpenzoni edhe pak më shumë. Shigjetari, planetët e dashurisë nuk do t'interesohen shumë për ata që janë në çift sot. Megjithatë, mos u shqetësoni, sepse nuk do të kaloni vështirësi. Thjesht do të përballeni me një hapësirë boshe që më pas të gjeni sërish entuziazmin. Beqarët nuk duhet ta ndërlikojnë jetën sentimentale. Lëreni veten të lirë. Mos ju besoni shumë lojtarëve të fatit, por tregohuni vigjilent me financat. Bricjapi, bëni shumë kujdes të mos të ndoheni nga një aventurë kalimtare sot, sepse do e dëmtojë së tepërmi lidhjen tuaj aktuale. Beqarët do të kenë një takim mjaft interesant, por që do të kenë më shumë një tërheqje sensuale se sa sentimentale. Gjithsesi, ju do të ndiheni mirë. Tek financat nuk do të ketë ndikim të madh planetar. Ekuilibri do të jetë i qëndrueshëm dhe kjo fal yjeve, të cilat ju krijojnë stabilitet. Ujori,
Nëse jeta në çift nuk ju jep kënaqësitë që ju dëshironi, duhet të bëni hapin e parë dhe të flisni me atë që keni në krah. Përpjekja juaj do të kompensohet nga yjet. Beqarët do të kenë takime, por nuk do të vendosin menjëherë duke qenë se ata po kërkojnë një dashuri të fortë dhe jo një aventurë. Buxheti nuk do të rritet. Mënyra e vetme për t'i përmirësuar financat është të punoni me vendosmëri. Peshqit. Ndikimi i planetëve në jetën në çift mund ta ndërlikoj pak marrëdhënien me partnerin tuaj dhe t'ju shtyj të gënjeni. Bëni kujdes dhe nëse keni probleme, zgjidhini një nga një, ndërsa beqarët, fal mbështetjes së yjeve do të takojnë dashurinë. Zemra do t'ju rah edhe më fort se më parë. Kujdes në buxhetin. Optimizmi që keni do t'ju bëjë të merrni hua dhe të shpenzoni pa u menduar.